Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve shikues të nderuar, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve të orës 19:00 këtu në ekranin e Channel One, ku zhvillimet kryesore për gjatë ditës së sotme do t'i gjeni më të përmbledhura në këtë edicion. Mirëmbrëma dhe mirëserdhë zonja dhe zotrinj. Kryeministri i vendit Edi Rama mblodhi ditën e sotme Këshillin Ekonomik Kombëtar. Ajo që dominoi diskutimin ishte pikërisht projekt ligji i ri për sektorin energjetik në vend. Gjatë fjalës së mbajtur kreu i qeverisë mohoi kategorikisht mundësinë se do të ketë falje të kamat vënës sabe si edhe të detyrimeve të prapambetura. Dua nënvizoj që projekt ligji as parashikon dhe as do të parashikoj as një falje faturash, por në të kundërt përfshin dispozita specifike për ekzekutimin e faturave të energjisë elektrike. Dritë shkurtër në rast se do të mendonim që kjo operacion në vetvete mjafton. Por nga ana tjetër, dua që të gjithë ta dinë se jemi shumë të vetëdijshëm. Jo vetëm që kjo operacion vetë nuk mjafton, por që kjo operacion është vetëm një pjesë e një plani të mirë përcaktuar me një vizion të qartë dhe një programi të ndërtuar me një ndërveprim të plot me institucionet financiare dhe me një ekspertizë nivelit më të lartë botëror, duke marrë në konsiderat dhe eksperiencat e vendeve ndryshme, eksperiencat e suksesit dhe dështimit, për t'ia dalë më në fund që t'i heqim Shqipërisë njollën e zezë të një vendi që vjedh vetveten për 20 vitesh, duke vjedhur pasurinë e vet më strategjike dhe njëkohësisht që ta kthejmë këtë burim që na ka falur Zoti apo natyra, në një burim fitimi dhe mirëqenie për popullin tonë. Nga ana tjetër, Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri premtoi se së shpejti do të bëhet publike edhe skema me anësës së cilës do të paguhen të gjitha detyrimet ndaj energjisë elektrike. Nga ana tjetër, dhe Ministri Gjiknuri përjashtoi mundësinë e amnistisë pasi në një farë mënyre do të rritë edhe informaliteti në vend. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri ka shoqëruar personalisht aksionin për ndërprerjen e lidhjeve të palishme të energjisë në Tiranë. Gjiknuri ka deklaruar se së shpejti operatori shpërndarjes së energjisë elektrike do të bëjë gati skemat që do të mundësojnë shlyerjen e faturave të papaguara të debitorëve. Gjiknuri ka deklaruar një rritje të arkëtimeve me 50%, ndërkohë që ka patur dhe një ulje të kërkesës për konsum. Si dhe po kryen lehtësia e nevojshme për ata debitor të cilët kanë akumuluar në vite debi për t'i shtrirë pagesat në kohë. Por një gjë duhet jetë qartë që ne nuk tërhiqim nga kjo, pasi kjo është për të mirën e ekonomisë shqiptare, për shëndoshjen e sektorit energjetik, por mbi gjitha për stabilitetin e çmimeve në popullat. Kjo është gjë më e rëndësishme për të kuptuar. Gjiknuri përjashtoi dhe çdo lloj mundësie për amnesti, pasi sipas tij kjo nxit informalitetin. Këtë vit janë mbledhur 70 milion dollar më shumë se sa vitin e kaluar, ndërkohë që aksioni për ndërprerjen e lidhjeve të palishme do të vijojë. Për të mbetur sërish në tematikën e energjisë elektrike, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka ka akuzuar qeverinë për vjedhje të energjisë elektrike, duke denoncuar rastin e drejtorit të operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike në qytetin e Lushnjës, i cili sipas Partisë Demokratike nuk e paguan energjinë elektrike që shpenzon me biznesin e tij në vlerën e 1.600.000 lekëve. Menjëherë ka reaguar edhe vetë OSHE, që ka njoftuar shkarkimin e tij disa ditë më parë nga detyra. Drejtori i OSHE-s Edi Ramës në Lushnjë ka favorizuar biznesin e tij duke mos i paguar faturat e energjisë. Ky drejtor i Edi Ramës ka vjedhur të paktën 1.600.000 lekë. Operatori shpërndarjes energjisë elektrike deklaron se Zoti Dine Aliaj është shkarkuar nga detyra e kreut të OSHE, Njësia Lushnjë, që në datën 21 nëntor të vitit 2014. Motivacioni shkarkimit ka qenë për shpërdorim detyre. Situata në sektorin energjetik ka qenë ditën e sotme në qendër të bisedimeve të kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Po ditën e sotme, nga ana tjetër, koordinatori ligjor i Partisë Demokratike Ervin Saliani vizitoi një zonë të njohur në kryeqytet si Fusha Aviacionit, ndërsa kërkoi rilidhjen e të gjithë atyre debitorëve duke u dhënë mundësi që pagesat e prapambetura t'i bëjnë me këste.
Situata në sektorin energjetik ka qenë sot kryefjala e takimit të kryetarit të Partisë Demokratike Elul Zimbasha me përfaqësues të Fondit Monetar Ndërkombëtar Nadem Ilahi dhe James Ring. Në këtë takim Basha dënoi aksionet selektive të qeverisë dhe faktin se kryeministri kërcënon e ndëshkon qytetarët që s'kan mundësi financiare në vend që t'u jap atyre mundësinë për të bërë shtyrjen e detyrimeve. Sipas Bashës, nuk ka asnjë reformë në sektorin energjetik, por thjesht një masë shtrënguese në kurrizë të shqiptarëve duke rritur çmimin e energjisë, duke u ndërprer energjinë atyre që nuk kanë mundësi të paguajnë, pasi janë pa punë dhe në mjerim ekonomik. Kryetari i Partisë Demokratike ka shprehur shqetësimin për mungesën e transparencës që tregon qeveria në lidhje me rritjen e çmimit të energjisë. Basha tha se rritja e taksave është e papranueshme, ndërkohë që rritja një viti më parë ka dhënë pasoja dramatike në ekonominë e vendit. Një rritje e re do të thellojë recesionin e do të ketë pasoja katastrofike. Po sot, Partia Demokratike përmes koordinatorit ligjor Ervin Saljani dënon trajtimin dëshkues të qeverisë ndaj debitorëve. Ai kërkon futjen e banorëve debitorë në sistem dhe shlyerjen e detyrimeve me koste të ulta mujore për gjendjen e tyre të rënduar ekonomike. Inkurajojmë qeverinë që të formalizojë dhe të fusë në sistem të gjithë qytetarët që të paguajnë energjinë. Por është e papranueshme që qytetarët të cilët nuk kanë të ardhura, qytetarët të cilët nuk kanë mundësi, ti kriminalizosh dhe të hapësh një plagë të re sociale dhe mos i fusësh në sistem dhe t'ju lësh një mundësi për pagesë me këste. 10 banorë në zonën e fushës së aviacionit në Tiranë gjenden prej javësh në errësirë për shkak të ndërprerjes së energjisë, pasi kishin rezultuar debitor dhe nuk kishin paguar faturat e energjisë. Ndalim në këto momente në të tjera zhvillime të aktualitetit, do të flasim për vizitën që bëri kryeministri i vendit Edi Rama, ku ndalesa e radhës ka qenë pikërisht në qytetin e Librazhit, nga ku u njoh me investimet e reja atje, kryesisht të biznesit Fason, nga ku premtoi edhe mbështetje për të krijuar vende të reja pune. Krijimi i vendeve të reja të punës ka qenë në fokus të vizitës së kryeministrit Edi Rama në qytetin e Librazhit. Kreu i qeverisë premtoi se së shpejti do të hapet një fabrike e përpunimit minerar që pritet të jetë burim punësimi. Rama u ndal në një biznes Fason, nga ku garantojnë mbështetje për këtë biznes. Kjo fabrikë paraqet një histori suksesi, por përbën edhe një shembull konkret të bashkëndimit forcave. Fida e madhe e jona, përveç krijimit kushteve për vendet reja pune, është edhe formimi profesional. Kryeministri Rama u ndal edhe në zyrën e re për legalizimet e objekteve informale në Librazhd, e hapur vetëm një muaj më parë për të shtyrë përpara procesin e legalizimeve në këtë rreth, i cili deri më tani ka qenë pothuaj i papërfillshëm. Absolutisht do të legalizojmë falas, siç kemi marrë kuptimin, shtëpitë atyre që në kursime me gjak me mund dhe për shkak të nxitjeve vazhdueshme të qorrave të politikës kanë ndërtuar dhe më në fund pas vitit shtatë do marrë dhe që të akonë. Kryeministri Rama, ndërsa vizitoi hidrocentralet e ndërtuara në Librazhd, prezantoi paketën e re financiare për shlyerjen e detyrimeve ndaj të gjithë investitorëve privat në sistemin energjetik. Në vizitën e tij në Librazhd, kreu i qeverisë shoqërohej nga disa biznesmen, mes tyre edhe presidenti i Yldën Media Group, Yllin Droqi. Kryeministri Rama, i shoqëruar nga ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto, inspektoi edhe punimet në autostradën Tiranë-Elbasan, ku u njoh me problematikat e rrugës. E ndërkohë, Partia Demokratike umbloth ditën e sotme pas dite për të bërë oponencën e saj për buxhetin e vitit 2015. Gjatë fjalës së deputetëve të kësaj force politike, u vutheksi tek legalizimet falas, sipas tyre një premtim i pambajtur këy nga ana e majorancës. Strukturat drejtuese të Partisë Demokratike po bëjmë një plan të detajuar për vijimin e parlamentarizmit në të gjitha hapësirat tona publike, për t'i bërë opozit çdo veprime flagrant që kjo qeveri po ndërmer, ta harroj Rama që do të kthejë një regjim totalitar, pavarësisht shtetit policor që Rama po kërkon të ngrejë në këmbë. Kemi më shumë se 30 amendime për sa i përket paketës fiskale, mosrritjes së çmimeve të ndryshme, mosrritjes së çmimit të energjisë. Legalizimet falas ka qenë një nga premtimet më të bujshme të qeverisë. Këtë vit buxheti i shtetit tregon se do të merren nga qytetarët për legalizime plot 1 miliard lek, 10 milion dollar, edhe kjo gënjeshtër, e shtuar me shëndetësinë falas, e shtuar me rënien e ndihmës ekonomike, me mosrritjen e pagave, mosrritjen e pensioneve.
Edeksa në komisionet e posaçme parlamentare është duke u diskutuar edhe buxheti për vitin 2015, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Socialiste janë përfshirë sërish në debate sa i përket biznesit Fason, ku Lëvizja Socialiste për Integrim ka kërkuar edhe njëherë fondin e punësimit prej 5 milion dollar të parashikuar për këtë biznes. Industria Fasone ka përplasur sërish majorancën me opozitën në Komisionin e Ekonomisë. Gjatë shqyrtimit të kërkesave dhe propozimave të ngritura nga grupet e interesi dhe komisionet e tjera parlamentare, ka qënë deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Gjovalin Kadeli, a i cili ka kërkuar mbajtjen e premtimin nga qeveria për biznesin Fason. Është parashikuar gjysma e kësaj shume të miratuar në farë. Biznesin Fason të ngjerim në kuadrin e shumës së premtuar, rreth 5 milion dollar, pra 500 milion lek, pasi ky do të ndihmonte ka zonë shumë të lloj biznesi dhe ky është një premtim i qeverisë për të gjithë premtimin mbajtur. Por do të kemi një gjë parasysh në këtë vend, lehtësira fiskale apo mbështetje buxhetore kërkojnë pothuajse gjithë sektorët e ekonomisë kombëtare. Dhe fokusi vetëm në një aspekt të caktuar, natyrisht që Ndërkohë, deputeti socialist Andrea Marto kërkoi një vëmendje më të madhe ndaj sektorit të shëndetësisë, për të cilën kreu i Komisionit të Ekonomisë Erion Braçe dha garancinë e qeverisë për fonde të tjera shtesë. Mendoj një kërkesë e ardhur nga Komisioni i Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë për urgjencat e sëmundjeve kardiovaskulare duhet ta shohim me parësi. Se është një tregues në qoftë se realizojmë këtë që mund të shpëtojnë shumë jetë në Shqipëri. Shëndetësia dhe bujqësia do të jenë prioritare në mbështetje të mundshme apo në riallokim fondesh brenda për brenda buxhetit. Mirë shohim të tjera zhvillime të rëndësishme. Tregu bankar në Shqipëri vijon të krijojë abuzime të mëdha, si edhe monopolizim ndaj të gjithë konsumatorëve të tij. Çanuan denoncon skandalin që ka përfshirë bankat e nivelit të dytë me uljen e interesit të depozitave gati në minimumin e tyre. E ndërkohë, nga ana tjetër, paradoksi vrastar duhet theksuar për xhepat e qytetarëve shqiptar është diferenca mes interesit të kredive dhe interesit të depozitave, që rezulton të jetë diferenca më lart në rajon. Në këto momente do të ndjekim dhe kronikën e realizuar nga gazetarja Ediona Dervishi dhe operator Gazmir Kikia. Bankat në Shqipëri po ulin vazhdimisht interesat e depozitave, pothuajse në kufit e zeros, çka do të thotë që edhe interesi i shqiptarëve për të depozituar kursimet e tyre në bank është zero. Paradoksi vrastar për xhepin e qytetarëve është diferenca mes interesit të kredive dhe interesit të depozitave, që rezulton të jetë diferenca më e lartë në rajon. Mungesa e interesit të qytetarëve për të depozituar kursimet e tyre në bank shkakton rritje të shumës së parasë që qarkullon jashtë kanaleve bankare dhe në të njëjtën kohë rritet informaliteti në sistemin bankar në vend. Ky zinxhir gërryes për sistemin pohohet edhe nga vetë ekspertët, të cilët ngrenë zërin që qeveria dhe Banka e Shqipërisë të ndërhyjnë. Problemi qëndron, është më i komplikuar, mendoj, qëndron në faktin që nësa normat e interesave për depozitat janë ulur, janë afër zero, se në kufi i kredit është simbolik, që nuk e inkurajojnë posedusin e shumave të ndryshme të kursimeve apo të kapitaleve të depozitojnë në banka, një kohë që normat e interesave janë dyshifrore dhe shumë herë më të larta se sa normat e interesave për depozitat, për kredit kushtojnë shumë shtrejt. Kjo do thotë që spreadja apo diferenca në mjetë tyre dy interesave për depozitat dhe për kredit, Shqipëria ta ketë më të lartë në rajon përveç Kosovës. Në çdo investigim për këtë mashtrim të bankave, Çanulluan ka bërë pjesë edhe qytetarët, pasi janë ata që e denoncojnë skandalin e mashtrimit me kredit dhe depozitat, dhe ne përcjellim zërin e tyre. Kam informacion për depozitat që janë ulur shumë interesat këto kohë. Unë në fakt punoj në financë, edhe kam depozitat e punës dhe di që këto vite janë ulur shumë. Mund të them janë përgjysmuar nga disa vite përpara. Si u duket interesi për depozitat, i ulët? Për depozitat i ulët më duket, po është gjë që s'është varur nga ne që depozitojmë ndonjëherë. Unë jam ekonomist financë në profesion. E njoh qarkullimin monetar. Me një kreditin, bankat, do më thënë, më shumë i lodhin njerëzit dhe fitojnë në kurisë të njerëzit. Përqindja e interesit të depozitave? Janë ulur, kurse
për përqindjen që mbahet mbi interesin, edhe ajo është ngritur, gjë që tregon që interesi yt coptohet në minimum. Larda shumë, smer do të kredi. Shumë të larda, po tepër gjysmë për gjysmë. 50% deri në 41%. E pa drejt, por e vërtet, edhe nëse dikush depoziton në një bank një shumë parash nga kursimet e tij, me një interes depozite X, me kalimin e kohës, banka pa pyetur fare për qytetarin, e ul këtë interes gradualisht derisa shkon në kufit e zeros, ja një rast konkret. Po depozit keni? Kam. Si janë interesat? Të ulta. Sa të ulta? Shumë të ulta janë. Me sa interese ke? Po me 1%. Me 1%? Me 1%. Te cila bank? Te BKT, ja. Po, që në fillim e bot marveshën... Jo, jo që në fillim. Nuk ka qenë kaq, në fillim ka qenë me lartë. Tani duke ardhur dhe duke ullur. Kam vite që e kam bënë. Po si, është ullur, nuk keni bërë një marveshe ju para prake që është kaq interesi? Fillimisht ka qenë depozit, tani është bërë kontratë, se fillimisht ka qenë depozit. Interesi është ullur gjatë rrugës? Është ullur. Nuk është interesi që ishte në fillim. Si, sa ishte në fillim? Tani unë nuk e mbaj mend sa ka qenë, po ka qenë më i lartë. Kështu që tani është ullur. Ne tentuam sërish një kontakt me Bankën e Shqipërisë, edhe pse tashmë u bën javë të tëra që presim. Çenulluan nuk do të rresh së zbarduri gjithë të vërtetat dhe përgjegjësit që fshihen pas kësaj skeme mashtrimi, dhe pse jo, të vendos në vend drejtësinë që i mungon shqiptarëve, këtë radhë edhe nga bankat. Mirë, zhvendosemi me informacionet tona në qytetin bregdetar të Durrësit, aty ku punimet për qendrën kanë shfaqur një pamje në fakt krejt ndryshe në këtë prag të vjetorit edhe të pavarësisë së vendit. Dekori me flamuj kuq e zi bie ndesh me grin e betonit që ka shtrirë rrënjët kudo ku ka ambiente publike në qytetin bregdetar. Do të morim pare për betonin, nëse do shesim betonin, nën kryetari shet plakat e edhe e kanë më regullë ata. 102 vjetori i pavarësisë, Durrësin po e gjen një kantier të vërtet ndërtimi. Punimet për qendrën kanë sjellë ngjyrën gri të betonit në çdo sipërfaqe të kapshme për syrin. Gjushi atë betonin ku do qaj? Tre herë i ka shtru, tre herë i ka heq betonet. Dhe pse bën këtë? Pse betonierën e kanë nërven, dëshet betonin. Plakat i ka nën kryetari, ato betonin e ka kryetari, miru pafshim. Dhe që ndodh me pensionistët? Ja, ku i ke? Ja, me pensionistat. Kem pasi lulishtë këtu, në prishi, edhe ndë rrim djel të zhi. Si për ironi, prishja e lulishteve dhe zëvendësimi tyre me beton i kalën të ngrohen në djel në shkallët e bashkisë qytetarët. Lulishtja është primarja e qytetit. Ashtu, është një gjelbrim, është një kulturë, është një edukat. Nuk bëhet kjo punë, se këtu bëhet bën gjerë këtë. Ishte një lulishtë për ne pensionistët që më futin kokën gjatë gjithë verës me ato pishat originale që ishin ato. Ja kjo është. Të si s'kemi ku të rrimë. Të pak të nëjë që ka lekë vetë rrë rahatin me ati se kanë bërë. Po ju që s'keni lekë? Ne që s'kemi rrimë këtu, ja kemi vërë sytë djeli, po dhe kjo do prishet. Kjo që kemi para pak. Dhe ku të shkoni pastaj? Ne vezojemi, po ku të shkoni ju që jeni të rinë. Masakra me qendrën e Durrësit e servirur si investim publik e ka sosur durimin e qytetarëve dursak. Të revoltuar ata apelojnë për krye bashkiak Kundako që t'i jap fund shkatërimit të gjelbërimit. Skandal i madh që i bëhet qytetit tonë dursak, neve me këtë lulishtë që ishte këtu ne mbureshim, pa kjo është një masakrë që i bëhet qytetit tonë. Stop, o shoku kryetar, stop betonimit qytetit tonë, stop betonimit. Në gjënë si një prallë nga e kaluara, por nuk bëhet fjalë për legjenda e gojdhëna të sjella nga e shkuara. Është aktualitet i sot, ajo që detyrohet të jetojnë çdo ditë qytetarët dursak në pamundësi zgjedhjeje. Me sa duket, majoranca qeverisës është unifikuar sa i përket dhe hapjes së dosjeve, pas kryeministri të vendit Edi Rama ka qenë kryeparlamentari Ilir Meta, i cili pas një takimi me homologun e tij turk ka deklaruar se dosjet mund të hapen, por pa cenuar sigurinë kombëtare. Pas kreu të qeverisë, Edi Rama edhe krye parlamentari Ilir Meta i ka dhënë okej në hapjes së dosjeve, por pa cënuar sigurinë kombëtare, shtoi ai. Procesi i hapjes së dosjeve është një proces që ka një histori shumë gjatë, sa ajo e tranzicionit. Unë jam dakord për një hapje, për transparencë, pasi diskutim, duke mos cënuar parimet kushtetuese,
të cilat njëkohësisht janë shumë të rëndësishme. Do hapje do të ishte pozitive për të shërbyer transparencës në raport me opinionin publik për gjithë ato raste ku nuk cënohet siguria kombëtare. Deklarata e kryetarit të kuvendit Meta u bë gjatë një takimi me homologun e tij turk Cilem Çiçek. Rajoni ku ndodhemi ne është i brisht. Sa më të fuqishme ti kemi marrëdhëniet me njëri tjetrin, aq më e fuqishme do të jetë siguria dhe paqja mes dy vendeve tona. Marrëdhëniet tona duhet i zhvillojmë më tej, jo vetëm në fushën politike, por edhe në ato ekonomike e kulturore. Turqia i ka dhënë shumë mbështetje Shqipërisë në politikën e saj të jashtme. Kjo pasirohet në rezultatet e marrëdhënieve diplomatike që ne kemi mes dy vendeve. Të dy bashkëbiseduesit u ndalën gjërësisht në zhvillimin dhe thellimin e mëtejshëm të marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Turqisë. Shohim në këtë çështje zhvillimet më të fundit nga arena ndërkombëtare. Papa Francesku ka shprehur shqetësimin se bota tashmë e shikon Europën si të moshuar dhe të lodhur. Gjatë vizitës në Strasburg, Papa Francesku gjithashtu bëri thirrje për një përgjigje të bashkuar ndaj të gjithë emigrantëve të varfër dhe të dëshpëruar të cilët vijnë në Europë. Të fitohet besimi i të rinjve pasi janë të shoqëruar nga një mosbesim i madh, janë thirrjet kryesore të papës në vizitën e tij katërorëshe në Strasburg, duke shtuar që ndër detyrat morale të Europës dhe europianëve është të ndihmojë emigrantët e varfërit të dëshpëruar që mbërin nga vendet e konfliktit referuar klandestin vënë me rrugë tetare. Ne nuk mund të lejojmë që ujrat mesdetare të shndërrohen në një varrez masive. Mungesa e mbështetjes së ndërsirt në kuadër të Bashkimit Evropian shton rrezikun e disa zgjidhjeve të veçanta për problemin, zgjidhje të cilat nuk marrin në konsiderat dinjitetin njerëzor të emigrantëve dhe në këtë mënyrë kontribuojnë në rritjen e problemeve dhe tensioneve sociale. Pas kësaj deklarate, ati Shenjt ju referua kontinentit evropian të cilin e konsideroi një gjyshe papjellori dhe gjallëri. Duke u fokusuar tek çështja ekonomike, Papa Francesku gjithashtu për Ballkanin i është drejtuar Bashkimit Evropian, i cili sipas tij duhet të jap ndihmën që ka për detyrë. Europa është disi e moshuar dhe e lodhur. Idealet e mëdha të cilat dikur frymëzuan Europën, tashmë duket se kanë humbur dhe janë zëvendësuar nga teknika burokratike të institucioneve të saj. Shumë prej vendeve të Ballkanit kanë vuajtur nga konfliktet. Qytetarve duhet u kthehet besimi te projektet e Bashkimit Evropian. Shumë prej katolikëve në Strasburg kanë reaguar për shkak të vendimit të kreut të Vatikanit për mos i takuar ose për të mos vizituar katedralen e qytetit e cila feston 1000 vjetorin e themelimit këtë vit. Disa katolikë kanë akuzuar papën se ka neglizhuar Europën që pas zgjedhjes së tij në vitin 2013. Vizita e papës në Strasburg vjen pas vizitës së tij në Shqipëri. Papa ka deklaruar se ka parashikuar vitin e ardhshëm një tjetër vizitë në Francë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka bërë një tjetër deklaratë mbreslënëse, ndërsa është shprehur se gratë nuk janë të barabarta me burrat, ndaj nuk duhet të trajtohen si të tilla. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka mbështetur femrat dhe ka pranuar se ato nuk mund të trajtohen njësoj me meshkut. Gjithashtu ka akuzuar të gjithë feministet të cilat refuzojnë konceptin e amësisë. Duke folur në një takim në Stamboll për të drejtat e gruas, Erdogan ka pranuar se për shkak të dallimeve biologjike, meshkujt nuk janë të barabartë me femrat. Në takimin ku e pranishme ishte dhe e bija e tij Sumeja, ai e shprehur: "Ancak kadının özellikle Feja jon, Islami, e ka përcaktuar vendin e gruas në shoqëri, amësin. Disa njerëz këtë mund ta kuptojnë, disa të tjerë jo. Këtë nuk mund t'ja shpjegoni feministëve, sepse ato nuk e pranojnë konceptin e amësisë. Sipas fjalëve të tij, femrat dhe meshkujt nuk mund të trajtohen njësoj, sepse kjo është në kundërshtim me natyrën njerëzore. Karakteret e tyre, shprehi dhe ndërtimi fizik i tyre janë të ndryshëm. Femrat nuk mund të bëjnë punët që bëjnë meshkujt, siç është rasti në vendet komuniste. Nuk mund t'i thuhet femrave dilni në fushë dhe punoni tokën. Kjo është në kundërshtim me natyrën e tyre të ndjeshme." Erdogan me këtë fjalim ka shkaktuar hidhërim te grupet feministe kur deklaroi se çdo turke duhet të lindë 3 fëmijë dhe ka propozuar kufizimin e të drejtës për abort. Edhe Shqipëria është bërë pjesë e fushatës kundër dhunës me bazë gjinore në Tiranë dhe në Shkodër. Together for Life përcolli mesazhe ndërgjegjësuese për aktivizimin kundër dhunës ndaj gruas dhe vajzave. Shqipëria solidarizohet në ditën ndërkombëtare kundër dhunës në bazë gjinore në Tiranë. Together for Life përcolli mesazhe ndërgjegjësuese për aktivizimin kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave.
Të blira. Jemi mbledhur për dhënë një mesazh që bota ka nevojë për paqe, si në familje, kundër dhunës ndaj grave dhe përgjithsisht kundër dhunës të çdo aspekti tjetër të jetës. Përfaqësuesit e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara deklarojnë se gratë në Shqipëri në 10 vitet e fundit po bëjnë përpjekje për të dalë nga dhuna. Në shumë vende të botës, dhunuesit ja hedhin palagur edhe pasi vrasin gruan. Në Shqipëri po punojmë që kuadri ligjor të mund të përmirësohet. Shqipëria nuk është më një nga ato vende që nuk e penalizojnë dhunën. Kemi pasur ndryshime të jashtëzakonshme penale, po japim ndihmën për zbatimin e ligjeve, që dhunuesit të marrin dënimin e merituar. Aktivistët në mbrojtje të drejtave të grave marshuan edhe në Shkodër për të cil mesazhe sensibilizuese kundër dhunës në familje. Duaj një gratë është shumë e rëndësishme. E të duash gruan, domethënë të duash familjen. Të duash gruan do të thotë të duash fëmijët, të duash veten, të duash gjithçka që jepet në këtë jetë. Burime policore raportuan se është rritur numri i denoncimeve për dhunën në familje. Nga janari në shtator 2014, u regjistruan mbi 3000 denoncime për dhunë në bazë gjinore. 25 nëntori është dita ndërkombëtare kundër dhunës në bazë gjinore. Në të gjithë botën, për 16 ditë me radhë, mbahen aktivitete ndërgjegjësuese për mbrojtjen e të drejtave të grave. Ishte kjo gjithçka që kishin përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Të tjera zhvillime ankore reale nga vendi rajoni e Bota, si edhe detaje mbi programet tona, i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.